Menoj që dhe rezultati. Sa del loja Barcelona Real Madrid El Clasico për Kupën e Mbretit. Duke editu vlogin. Ku dolën dy lojtarë? Ku ku? Është e njëjtët e zoni të thirë, do të më shku mu fal, edhe mu kthy back me editu vlogin që me pregadit, si kur ta pjeksh bukën për fure, ose mesazh. Vëp, vëp, vëp. Shkojmë. E, jo, kema family. Sa ka dalë video e re, dhe më thonë para një sa të gjithëve dy, edhe ju ka pëlqy shumë, kështu që faleminderit shumë prej zemre, edhe live streams ku më hi unë, kum lanë vezin, se jam të pregatit një diçka shumë të madhe, edhe jam të dashtë ta baj video me fitness, kështu që, me fitness, me që ushtroj unë, e që ushtroj e sene, kështu që veç priteni, mytë me shumë like-a. I, e pas ka pauzë kjo be, si interesant, kështu që vazhdojmë. Mirë, mëngjesi. E jo, kema family, jam të incizu edhe videon me këto tega do me thonë, edhe ma keni lyp shumë videon të ushtu fitness, edhe fitness. Të ushtu me tega se kjo, se fitness, kjo shpi, po, qëto kam e të me thonë. Edhe do më thonë, kena kitë gati, shishin me uje kena gati, edhe vazhdojna me incizime. Fitness video, vetë sa përfundoj. Kështu që më thonë, dhe ta blena tripodin, t'i blena këto, edhe që ta i për momente nuk e editoj, të pushoj pak, po nështë ma vonë editoj. Let's go. E, jo, kema më thonë, dhe jam këtu te PC-a duke e edituar një video, edhe ta shohim ta se qysh po shkon editimi. Edhe ju e dini me kliku like, me kliku subscribe, videon me fitness besoj që e keni po, kështu që myteni me like, çfarë video doni në anë të komenteve unë tregoni. Wow, çfarë rime. U ka dhën ledat. Ejo, let's go. Ajde, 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 pa, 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 pa. Ko, puls, ko, pa shalon, ura falbe. Kështu që kinga jena live në YouTube, let's go. Çdo natë ora 9, hajde me në ndjek. Më gjë si kejtë edhe jam të editu më pëson dhe një video me fitness jo veç e keni po, ajo video të shkët qëtu. Linkin e sajne e keni poshtë në description. Jeni edhe t'jekni me like. Let's go. Bënë like video më ej. E, jo, kjo më thonë dhe jam të të kompjuterit të editu diçka edhe veç edhe gjithë sahat edhe 30 minuta, jo fakt, sa të 6:31 dhe 29 minuta del video e re, edhe let's go, ta shohim se sa po ju pëlqen, edhe ora në live stream, let's go, oh, oh. Më family, jemi live në YouTube. Çdo natë në live stream, hajde me në ndjek. E, jo, kema family, kryt edhe live streamin, edhe tash do të me shku poshtë. Po, nëse tjetër. Nesër luan Barca Real, inshallah fiton Barca. 26 prilli, Barcelona dhe Madrid, El Clasico edhe Copa del Rey. Shkojnë ta vetë në Uvezin se sa del rezultati. Uvez Bytyqi. Sa del loja Barcelona Real Madrid El Clasico për Kupën e Mbretit. 4-2 për Barca. Sa? 4-2 për Barca. 6 golla kanë me hi 90 minuta? Po. Kuku. E unë menoj që 2-1 dhe rezultati. Tash, ta shohim se kush u kon ma afër, ose dikush e të shpon direkt e rrok rezultatin e sakt. Shumë rezultati i keq ke joti. 4, 2, 6, Ani. 4, nis ka shumë. Atëre jeni në 7? Kur? A, 5, 2, me kuku, pas na nuk e hit. Edhe shumë pak orë El Clasico Barcelona Real Madrid për Copa del Rey. Kush fiton? Le të fiton më i miri. Do me thonë Barcelona. Respekte për fansat e Realit. Edhe kam konë shumë lojë e fortë. Shkojmë në lokacionin, një më me shuk, edhe në një pak llafe muhabet ta diskutojnë edhe punën e Barcës me Realin. Ja nisi, ha? Po. Let's go! Shkojmë, forca Barca. Hey, ok, Maps Family, jena të një dit mas El Clasicos të finales të Kupa del Rey, ose Kupa e Mbretit, edhe më thonë unë jam shumë emocionuar, do me thonë edhe fitum, ku në këtë loj ka pas shumë emocion, edhe ka ndodhë veç dy comeback-e. Prej 1-0, 2-1 Real Madridit, prej 2-1, 3-2 Barcelona, edhe shko ka më interesant është se Ok, hini golli i parë, thash s'ban mu gu se alo ka vakt, alo është pjesa e parë, do më thonë edhe 45 minutat e dyta i kena. Ku 45 minutat e dyta janë vendimtare, çka bëhet bëhet, ama Real Madridi shkoi në avantazh. 2-1. E mas i shkoj 2-1, atëhere janë nisi pak tuta se thash të Realit që ta i ketë kthejnë mas, ketë mbrojtje, edhe mo s'ka shpresë për Barcelonën, u kry çdo sen, s'ka puls. Ama çka ndodhi, ku Jamali e centrallati topin te Ferrani, edhe Ferrani i hiki edhe Courtoisit edhe Rudigerit, edhe i barazoi shifrat, edhe u bën 2-2, shku minutat shtesë, extra time, edhe extra time aty fal Kondes, ku erdh comeback u bë 3-2 edhe u shpall Barcelona u shpall Barcelona kampion i Copa del Rey, edhe që kjo më do këtu ka një El Clasico ma e flakt që keni mujtë me bona herë, veç, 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 çka ja kom bo si Alia të i varfëri, veç, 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 çka po do me thonë është që kisha po qef mu kon edhe finale e Champions League, Barcelona Real Madrid një El Clasico dhe aty, ama fatkeqësi s'ka ndodhë që ta i ka Barca Inter në semifinale, edhe Inshallah shkon Barcelona në finale, jo në finale, po inshallah kampion. Tana edhe një lojë kina më do këtë në maj, një El Clasico për pik, edhe Barcelona është do të më majtë vendin e parë, shpall kampion në La Liga, Copa del Rey, edhe Champions League kismet zotit, edhe bot ekipi ma i mirë në bot. Respekte për fansat e Realit, kam, e di, kam shikus edhe fansat e Realit, kam shikus Babakit Juventusit, Interit, Milanit, Manchesterit e shumë ekipe ndryshme, kështu që i respektoj këtë, secili e përkrah ekipën që i pëlqen, ekipën që e don, unë e përkrah në këtë rast Barcelonën edhe GG, let's go! By the way, është që drita e portokall që kena të riputin këtë, që drita e ngrohtë e portokallt, shumë fajera, i kena edhe ato tjera. Se që kjo është alo më ngrohtë, edhe që e bardha, hehe. E ju komentoni cila më e mirë. E jo, kema thonë kaq ishte sa i përket këtij vlogi, nuk ka dal naj vlog i got, ka dal sot e pak një 8-9 minuta, jo 90 minuta, 8-9 minuta, ose 10, kështu që më thonë që kaq ishte sa i përket kësaj videos, s'kena mujt asnjoni me ja qëllu rezultatin e sakt, do me thonë, të Barcelona Real Madrid, Shka me bo, a jena amatera, se di për shka, edhe në fund e bona bërlog e thejta pasqyrën e pot, Kuku, kështë të dhe si dhe Oj, më thonë dhe edhe një për të më thonë, faleminderit shumë që jeni pjesë e jemja, faleminderit shumë që keni këshirë këtë video deri në fund, mos harroni me bo like, share, subscribe, edhe shemi në videon tjetër, peace out!